Reportuar si për Shqipëri në Parlamentin Europian, Knut Flekenstein, gjatë një interviste ekskluzive për Shqiptarja.com dhe Report TV, që do të transmitohet e plot edhe në emisionin e re politikës të gazetarit Denis Minga, tekson se negociatat për integrimin e Shqipëris në bashkimin Europian do të qelle në gjysmën e partë vitit 2018. The, the I... Nëse bashkimi Evropian është i besueshëm dhe shpresoj vërte që komisionit të i besueshëm, atëherë ne duhet të hapim negociatat në gjysmën e partë të vitit 2018 sepse populli shqiptare e meriton dhe se qeveria dhe parlamenti kanë bërë shumë për atë të nevojitej. Si basti, nëse qeveria dhe parlamenti vazhdojnë të bëjmë punën si që kanë bërë deri më tani, Nuk kam mësë një argument kundur hapjes të negociatave. Flekenstein pohon se qështë jetë nuk ndikon në vendimarje në kryetarve të qeverive të vendeve të bashkimit Europian për qelin e negociatave, të kësa se Bruxelli nuk është prokurri dhe se nuk është në gjëndje të gjykoj, mbi qështë veçanta. I don't think so. Nuk me ndoj kështu nëse gjdo kush bën punën e ti është në regu. Ne nuk jemi prokuror në Bruxelles. Gjithashtu nuk jemi në gjendje të gjykoj mas një qështje të veçantë, por gjëja kryesore është, a është në gjendje prokuroria të bëj punën e vetë. Unë me ndoj se është në gjendje. I takon prokurorit nëse ka apo jo provat të mjaftueshme për parlamentin për heqin e imunitetit. Nuk mund të flasë për dokumente që ju dërzuan parlamentit, por shpresoj që parlamenti është duke bërë atë që duhet. Nga njëra anë të mbroj njerëzi që akuzohen pa provat të mjaftueshme, nga anë tjetër parlamenti duhet të heqin imunitetin nëse ka provat të mjaftueshme dhe serioze për implikimin e ti. Pra prokurori duhet të bëj punën e ti dhe sa askush nuk duhet të mbrojët sepse është antari parlamentit. Kam dëgjuar se parlamenti ka hequr një pjesë të imunitetit. Nuk mund të flasë për detaje, por që është kryesorë është që prokurori të bëjë punën e vetë. I pytur për mundësin e vetës nga Greqia, Flegenstein thotë se Greqia as duhet të amendoj këtë gjë, pasi nuk do të ishte ndërshme. Sa i takon dikimi të rusë në Balkan, raportuar si për Shqipri në Parlamentin Europian, pohon se Bashkimi Europian shikon qartë se ka edhe lojtarë të tjerë në rajon si Rusia, Turqia dhe Madi Arabia Saudite, gjithashtu dhe Kina. Kështu, ne si bëhe duhet të shohim që si emi aktorët e vetëm. I pitur për kërkesën e kretarit partiz dhe mëretike Lulzim Basha për krimin e një qeveri antimafja, raportuar si për Shqipri në PE e konsideron këtë kërkes një loj partish. Duke u ndalur te kjo kërkesë, Flegenstein tha se mund fliste vetëm për çështje serioze, duke i dhënë një mesazh të fortë opozitës. Zyrtari i Brukselit tha gjithashtu se trafiku i drogës është një nga çështjet më serioze me të cilat përballet vendi, ndërsa shtoi se BE pret autoritetet shqiptare të luftojnë këtë fenomen. Ai tha se ka ende trafik droge, pavarësisht hapave të duhura që janë bërë për ta luftuar atë.